Ndërkohë të flasim për informacionet nga politika, duke ndalur tek një tjetër zhvillim i fundit i kësaj paradite. Sekretari i shkarkuar i Partisë Demokratike Gazment Bardhi ka kallëzuar në strukturën e posaçme antikorrupsion pesë anëtarët e komisionit që u morën me kuvendin kombëtar të 11 dhjetorit: Belind Këlliçin, Edmond Spahun, Ivi Kasun, Ervin Minarodhin dhe gjithashtu Albana Vokshin për falsifikim të formulave dhe gjithashtu simboleve të Partisë Demokratike. Do të lidhemi në këtë moment me kolegun Enkel Xhangoli për të na folur për këtë dhe të tjera zhvillime nga Selia Blu. Enkel, çfarë është kjo padije depozituar ditën e sotme, pra çfarë thuhet në Partinë Demokratike, objekti dhe disa detaje më tepër? Përshëndetje. Për herë të parë Partia Demokratike ka paditur në SPAK tre deputetë të saj, të cilët janë dhe pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Siç e përmendët, do ju bëhet fjalë për Edmond Spahun, Belind Këlliçin dhe Albana Vokshin, por gjithashtu dhe për dy ish sekretar tashmë të Partisë Demokratike, bëhet fjalë për Ivi Kasun, ish sekretar për çështjet zgjedhore, si dhe për Ervin Minarollin, ish sekretar organizativ i Partisë Demokratike. Konkretisht bëhet fjalë për gjithçka, në fakt lidhet me 11 dhjetorin, ku vend në cilin Partia Demokratike, zoti Basha, i cili tashmë i shkarkuar nga funksioni si kryetar i Partisë Demokratike, pretendon se në 11 dhjetor janë përdorur vula të cilat nuk kanë marrë autorizimin e Partisë Demokratike, dhe për këtë arsye sekretari i përgjithshëm i shkarkuar Gazment Bardhi ka shkuar në SPAK dhe ka depozituar një kallëzim penal ku thekson se vulat dhe stema e Partisë Demokratike janë përdorur pa autorizimin e leadershipit të Partisë Demokratike, i cili tashmë është dhe i shkarkuar nga kuvendi kombëtar i 11 dhjetorit që u mlodh nga shumica e delegatëve që u bashkua thirrjes së ish kryeministit Ali Berisha. Ndërkohë që nga ana tjetër Komisioni i Rithemelimit i ka dërguar një shkresë zyrtare drejtorit të policisë së shtetit Gledis Nano, ku i kërkon informacion lidhur me masat e marra ditën e 11 dhjetorit, ku policia në fakt u pa që ishin të pranishëm pranë Selis Blu. Dhe për këtë arsye një shkresë zyrtare e cila mban firmën e deputetit Flamur Noka, i cili gjithashtu është antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, i kërkon informacion lidhur se ku u mbështet kërkesa e tij dhe ku i ka marrë informacionet që Selia Blu mund të kërcënojë, dhe për këtë arsye kërkon shpjegim nga drejtori i policisë së shtetit. Ndërkohë që në një tjetër reagim Komisioni i Rithemelimit ka deklaruar se do të bëjë transparencë çdo shpenzim që është bërë lidhur me kuvendin e 11 dhjetorit. Në fakt ky reagim për lidhje me transparencën e shpenzimeve vjen pas lajmeve të shpërndara në disa media, dhe për këtë arsye Komisioni i Themelimit ka vendosur të bëjë transparencë gjithçka lidhur me organizimin, por siç ka bërë edhe me vendimet e marra në datën 11 dhjetor të kuvendit. Ndërkohë Enkel, ka përfaqësues të grupit për rithemelimin e Partisë Demokratike, pra ndonjëri prej 29 përfaqësuesve që ditën e sotme kanë mbërritur tek Selia Blu për të kuptuar se si është gjendja edhe brenda ambienteve të kësaj selie, duke marrë parasysh që pak më parë në një komunikim për mediat një përfaqësues i grupimit dhjetor 90, pikërisht Bislim Ahmeta, ka deklaruar se ka patur probleme, pra janë ndëruar brava dhe ata kanë qëndruar brenda. Si është situata? Ka patur përfaqësues për të kuptuar më tepër nëse ndrimi i bravave ka ndodhur vetëm tek dhjetor 90 apo edhe tek syret e tjera? Në fakt, si që thatë dhe ju, e i vetëmi pranishëm nga ana e të themi nga ata persona që cilët votuan për shkarkimin e zotit Basha dhe leadershipit e Partisë Demokratike, ka qënë vetëm zotit Ahmeta, i cili është futur në Selin Blu dhe pretendon se është mbyllur në një zyrë ku si pas ti kjo veprim erdhi pasi zotit Basha u fut në Seli dhe për të shpangur për plasjet me kryetarin e Partisë Demokratike të shkarkuar nga kuvendi 11 dhjetori. Por në fakt deri më tani situata këtu në Selin Blu është e qetë, por unë duhet të theksoj se zoti Berisha në të gjitha foltoret e tij, pra në 28 foltoret e tij, ka deklaruar se gjithçka në Partinë Demokratike, le të themi një kjo periudhë tranzicioni në Partinë Demokratike, do të jetë brenda statutit, brenda ligjeve dhe paqësorë. Dhe për këtë arsye në pa Komisionin e Themelimit do të marrë edhe një mendim në vijim ku do të shpjegojë, do të sqarojë hapat e mëtejshme se si do të marrë drejtimin e Partisë Demokratike deri në mbajtjen e kuvendit të dytë, i cili do të vendosë edhe fatet e Partisë Demokratike. Ndërkohë që
vendimet e 11 dhjetorit, presin edhe referendumin e antarëve të Partisë Demokratike, pasi referendumi do të jetë një mjeti ratifikuesi të gjithë vendimeve, dhe pas ratifikimit të këtyre vendimeve, ato hynë në fuqi me një herë dhe më pas do të nizet e zbatimi të tyre në Selim Blu. E qartë, mirë, faleminderit Enkel Çangoli për informacionin që na përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë, ndërsa ka të tjera zhvillime në fakt të cilat ne jemi duke ndjekur minut pas minute, e ngarkuar kjo e hënë me zhvillime nga politika, po gjithashtu edhe nga kronikat.